shta profesioni të ndroj. I dekti këtë në dhejët që e ka. Ja? Në anë në dekti në dhejët që në kajtë pasë që është këqishëm. Eja, eja në Prishtin. Vërët, hatë studiot edhe kryon provimet. Që pulinda në të dhe. Ka dole me hinë shtës me femna. Ja pata gjunja. E që shpëdojnë, na kënë gritë njërë! Ti jam ke thonë që si kom prëndë? Je, ko pak! Ko, ko! Në fa, dhe di kojnë! Dhe me përmes së notë Universitetë Prishtinë, si zhjënë gjitha kërkesët ose probleme që këto. Mirë se erdhe nukëse. Mi të shakëllë, ma pushtë, ma pushtë! Manku që moj belho. Ban, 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 ban. Mirë, ti këthejemi sportit.